Atëherë nëse si ka ndodhur ngjarja? Ishte nëna, ishte ajo maratona, mbra. Më tha burri, hajde tha, shkoj. Thash unë, jo, thash, nuk jam interesi, thash, do rri këtu në shtëpi. Edhe, si çdo natë marrë qumësh. Marrë qumësh. E mora qumshin, se kam dy palë shpia. Dy palë shpia. E në këte, profa qumshin, pata ca pjata për daj, i lava, e në thashon të shkoj, i me thashon pres burin, dalë të rria të përjasht, në tavolin, se kam tavolin, karika të përjasht. E thashon atë të mrena, ishe i krahën, aty kë flinja, këtejna, shpijet e tjera. Thashon të hy mrena, po sa jona të larkë me i bi 3 metra në jona tjetra jonë. Shpirë. Dhe do hymë mrena të marë krojnë e do krihëm do rikëtu në tavolinë, dhe këtë dhe i burri. E hapa derën, prapa derën se kishe bon karikë. E shtymë të derën këshu, e thirë, pash një njëri me dritë, që kontrolon të shtupin. Kontrolon të e husë të anë e këte, una e thirë në burrit. Dhe shë mësim pas ka hartje, nuk më thejë jo mu që herda, në festa, O më stim, pëse nuk flet? I thash unë, pas ka hajt? O më stim, fal. A i, thash unë, oh, hajduti, thash unë. Shta, më s'fol, thash unë, të brava fare. E në u afru me i vjetë, pas ka qinë që mu afru, dhe shiki në krahi tjetër më thonë, që të dilë të nga pëngjeria, nga kishtë e hë, edhe kur më pa mu atë, këdera, Që tha mos fal, anë nga pëngjeria ishe në nërë dritët, komshit që ishin anë. Nuk doli anë, po doli në verë dhe në më hudhi. Më tha mos fal, tha mos në rezon, tha sa unë të brava fare. E në më hudhi bi, kam 4 shkallë atë. E në dera madhe. Për e këtë dera, më ka hudhë për dhe, në shëmendë. E në nuk kuptoj, hasë nga ka ikë, hasë nga ka hartë, hasë qërërërë. Po ato komshijet më thonë që ka përzeu në kanjëllat, një tjetër e prisë me motor në rrugët. I hypën motorit edhe ikën. Po nona, në këto momente unë kam qënë pa men, e rëzume në tokë, edhe kur kam hapsut, pash që vinte, më vinte toka priqarë, e në thoshëm pëse që kam ka qi me djerës. Më rrisë të gjaku këshu, po nuk është që këtë aqë i mirë në drita që kishin të komë qitë. E ne, kishe një shumë. Po, kishe, vetëm një autor ishte, vetëm një person? Pa? Një ishte mreme. Aha, kishte armë në dorë? Po, ku të di nëna më i di, po Se kishte një... Se ishte erët? Po kishte një elektrika, Shumë që i kontrolonte me elektrikë, dritën nuk e kishe nesë dritën, se shpia kishe dritë, në shdo dhëmë. Nuk e kishe nesë, hasën koridor tjo, po kur thirra unë, a i po kontrolonte me dritë, kur thirra unë, a i doli aty në tha, mos këllë se të brava. Po, sa para kishit në shpi që mund t'ju ketë marë, afërsisht, që mund t'i ketë kontrolua? E bi, kishim e 3 milione ca. 3 milione ca? 3 milione... Kishte arritur t'i gjente lekët? Po, si patëm aty, po ja 200.000 lekë i morën në shpenzunë që më hertë një mes në Italia, në blemë një kinjë, blemë ka gjona këshonë, se vinte me i shokjën e vetë. Po, bashkëshorë t'i kur erdi? Erdi më vonë? 7-8 minuta. Una kur qëllë asë të këshu rrije këshu shtrim në tokë, në shmendot, aty ke shkallu, e ne. Apo së shikova këte në ajo komëshia në i thira gocës asaj, o Ida, i gjunë kla o Ida, o Ida, hajde ke nana hirë këtu, hajde. Ajo tha, i thiri Tomës. Tha, mami tha, e në ti babi tha, shko një shpet ke nën Rita ishen ka dy, shko një shpet ke nën Rita tha, se unë atje tha pash një dio vazani tha, pa naj dole për jashtë. Unë për ti ta i bisat më në kërë më hodhi, aaa, e tha shikë. Po, ishin dy autor, me ndonë se ju kanë studuar mirë vëndin po, si, e një ju njithnin? Po, na njithnin, ma e dinin që kishim në lekë dy plejtë, na i dinin quna që ti kishim, jo për të rëgullu në i... Në jatë, në shtëpi... Shfrytëzua dhe koncertin që ishte mbrëmë në bërsh? Edhe?
koncerti atje, edhe ai studioi që e pa burrin që ishte atje. Unë nga shtëpia tjera perdet nuk e kishe mbyll, po vije për qarkën në sallë aty. Dhe kuptoi që ishe vetëm në shtëpi. Ai kuptoi që ishe vetëm, edhe unë nuk do dilje këtej në dhomë që bodhi ai. Fytyrat nuk ju a pas, nuk jo, nuk e pas, ta kishe pa nëna. Ka që keshë jam e vi, ka qëllime, kam në kokë, sa nuk bënda ki njërës që rojnë me, me hajdu të dhikë. Sa morë, sa u morë vesh kërë i sa burë, dhe pa i kita që i në lëvësën ta. Erë në spital këtu. Rritën ta, ata që më në të gjithë në formë. Do vim ne më së mërzit për leke, se ti të vëndësojmë ne. Ma betën tate, që në rëfëm. Se lekët i dëvëncoj me, mos të më hiqin mua më rakën. Gjithë dha që da i lekët që më kanë proqënë. I, qëpar kërkoni nga policia nga që të zbardhën autore? Po, kërkojmë i bikit në zbardhën, qarë unë ke këshu, ke frikë të rishë në shpitate, dora pleqë. Unë në jam 70 vjeqe, me tension, me zemër. Unë kam zemër në mëronë, kërë më qikovë doktorin Bejlër, sa shpejt një që në Elbason, sa ja ka shqetsim, sa me tensionin e me zemër. E, së më rritë të zemër, në këtu, sa në të ka në Afrika, në ajo. Kishtë ndodhe më parë në njërë e tjilë në, për, në Bejlë që ju e kishtë dëgjuar? Po ka mi bi kanë vjetë u plëtë, po kanë vjetë me vjetë. Sa të dush, moj makina, moj dyqane, sa të dush ka nodër, po neve s'na kishe rona i hersiraja, se me thonë drejtë nuk i tregonim që neve kishim leka të. Ashim me tonë të dilëshim. E kanë studiuar shumë mirë situatën që ju mund të kishim? E studionin, ju keni qunat në Itali, ju jeni mirë, ju këshu, kush në lafos të këshu. E studiu në i bi e në herdën mëra në nësën qafë. Nuk më duhë të gjë. Qa goditje kam në tërë natët, mëram nuk më ka zonë së rigjumit, më kujtohet atë momente, kur tha se e kuptova që isha i dutë, në thashë, au, thashë, në apam vjetë ka. Kur ai u drejtu, drejt meje, në tha, mësë folë, tha, mësë në rezonin, tha, së të brava. Në fapë, më hudhi me i bia tje. Ke parasysh... Rezikove jetën, thonë. E rezikove jetën e kush e di kur kam rënë nërme. Nuk di. Ardhi burri, pas taj me ato qarkese, u turma në ta kom shqit, qarkese që anodhi, ardhi burri, qysh nodhi, qysh qi. E në hyni burri me vrapë mrena. Në shtëpia ishte e gravitur. I tha, ose kom qi, ose se gotë, ose herë të ajo gotë, ani me tonë, me tjadin e dy, tre kom qi tjeri, i tha, shqine i qikë, tha gjakun, tha, sa të shikoj, shikoj, i tha, më kanë vjetur, i tha. Këmëshirë, më kanë vjetër, tha leket i kanë vjetër, tha. Po që kërë që ndonë më kanë marë pushkën, kishën e pushkën, ato. Kishtë e pushkën. Keni një pushkën, një arë me leje, do më thëmë. Me leje, në mda që ka sokoli me emrit, vete, jo qefi, jo qefi armë, gjuhet i ato, gjuhet i në të mëllë, në ajo këtë rritë, atë, po armë nuk një. Po, as nuk, po delë sokoli për gjuhet i, po kështë e qefë, dhe ta kishtë i Ju falenderoj të urojë të shkuara. Falenderoj të bëj çfarë shkumë do të shkoj nënës. Ai që më dhan këtu sa nuk bën vakishi. Mos i kri flokut, thonë ata, mos i laj flokut. Lër gjakun me